I pandehuri Zafer Atesh. Biseda jonë po regjistrohet. A jeni të çmendur? Ne nuk jemi të Ju jeni të çmendur, të çmendur. Ndoshta jemi jashtë mendjes, ndoshta do paguajmë një çmim. A kështu paguhet një çmim i tillë? E paguhet? Pse jo Aliu dha veshkën dhe Sipkini do të shkojë në burg. Nëse Kara do të kërkonte më shumë, ne do t'i jepnim edhe më shumë. Kjo është shumë qesharake. Jam shumë e zemëruar me Zipkinin. Dhe unë jam shumë i zemëruar me gruan e Zipkinit. Ku do të marrësh ajër të pastër? Në rregull. Po vij atje. Ky Zipkini është idiot. Të betohem se ai është një idiot i çmendur. E shtypa aq fort gjatë marrjes në pyetje, saqë nuk tha as nuk e bëra. Futu brenda. Çfarë po ndodh, prokurore? Ja, pse ju jetimët jeni kaq të interesuar të digjni veten? Ose Zipkini do digjet ose unë, çfarë ka këtu? Çfarë nuk shkon? Kështu mendova edhe unë. Më ka munguar shumë kjo shtëpi. Do t'ju kujtoj në rast se ke harruar. Ne këtu brenda nuk ecim me këpucë.